Përshëndetje të nderuar teleshikues, nisim edicionin informativ këtu në One Televizion. Ambasadoria e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Shqipëri, Yuri Kim, ka zhvilluar një vizitë në qytetin e Vlorës. Stacioni i parë ka qenë bashkia ndërsa është pritur nga kryebashkiaku i Vlorës Dritan Leli. Gjatë bashkëbizetimit me Lelin, ambasadoria ka vënë sërish theksin tek reforma në drejtësi, ndërsa është shprehur se vetëm duke zbatuar ligjet që janë rekomanduar, Shqipëria do të mund të ecë përpara. Yuri Kim ka thënë ndër të tjera se është tepër me rëndësi zbatimi i reformës në drejtësi, në mënyrë që të sundoj ligji dhe amerikanët të kenë besim të investojnë në Shqipëri. Ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Yuri Kim sot në një vizitë një ditore në Vlorë, stacioni i parë bashkia, ndërsa është pritur nga kryebashkiaku Dritan Leli. Një emocion i veçantë për mua si kryebashkiak i Vlorës. Kështu e ka nisur mirëseardhjen Leli, sipas së cilit prezenca e një ambasadoreje të Amerikës në Vlorë është dhe rikonfirmimi i marrëdhënies së ngushtë midis dy vendeve. Unë dua të falenderoj sot me zemër ambasadoren e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, e cila ndodhet sot në zyrën e kryebashkiakut të Vlorës. Është një emocion i veçantë që duket për mua, po jam i bindur për çdo qytetar të qytetit të Vlorës, sepse prezenca e një ambasadori amerikan në një qytet, në Shqipëri, e lidhur kjo me historinë e madhe që na bashkon të dy vendet, është rikonfirmim i marrëdhënies së ngushtë reciproke midis dy vendeve. Një marrëdhënie shumë planshe, për të cilën ne shqiptarët shpesh jemi krenar dhe me kënaqësi mund të them që jemi nga popullit më amerikan dashës në Europë. Dhe sigurisht kjo është një vlerë e madhe që qytetarët shqiptar mbartin, kultivojnë dhe vlerat që ju përcjellni në fund janë vlera të cilat rrisin ditë pas dite besueshmërinë tek demokracia, shembulli më i madh i së cilës është Amerika. Unë ndjek si çdo qytetar i Shqipërisë, por dhe në detyrën e kryebashkiakut, me shumë vëmendje mbështetjen e jashtëzakonshme që qeveria amerikane i ka dhënë deri sot dhe që jam i bindur do të vazhdoj dhe duhet vazhdoj t'ia jap reformës në drejtësi. Mendoj që është pika më fondamentale për të besuar në vlera, për të parë drejt ardhmes dhe për të konsoliduar të ardhmen për fëmijët tanë. Për ata që kanë zgjedhur të rriten në Shqipëri, të ndërtojnë të ardhmen këtu dhe ta shikojnë me më shumë dashuri vendin e tyre fal vlerave që po rithemelohen në një dimension tjetër nga mbështetja e Shtetet Bashkuara të Amerikës. Dhe ajo që është e fundit iniciativë e juaja me një mbështetje personale dhe diplomatike sigurisht është mbështetja e reformës elektorale. Do doja shumë që pas kësaj reforme të kemi zgjedhje më të besueshme, të kemi të zgjedhur me më shumë vlera. Njerëz që e duan këtë vend, që janë përpjekur të jenë korrekt gjatë jetës së tyre për të bërë qytetar të denjë dhe me një sistem vlerash demokratike të zgjidhen për të përfaqësuar në organet ligjvënëse komunitetin dhe vlerat e qytetarisë. Mirënjohjen time pafund për sakrificën tuaj, që nuk është vetëm mision diplomatik, por mbi të gjitha është një mision human. Sepse të gjithë ne duam që të konsolidojmë vlerat në këtë vend. Unë besoj i ardhur nga shoqëria civile, i përzgjedhur nga kryeministri Rama për të qenë pjesë në këto 2 mandate si kryetari i Bashkisë së Vlorës, paraqes një shembull ku qytetaria mund të bëhet pjesë, të përfaqësojë vlera, të votohet nga qytetarët dhe të udhëheqë një qytet drejt më të mirës. Vlora në këto 5 vite që jam unë kryetar bashkie, është shembulli më i shkëlqyer i bashkëpunimit midis pushtetit qendror, pushtetit lokal, për ta ndryshuar faqen e qytetit, ashtu siç në fillim filluam të ndryshojmë faqen e institucionit të qytetarëve, të bashkisë së qytetit, duke dhënë shembullin që me të po të njëjtën dashuri, me po të njëjtin përkushtim, të ndryshojmë çdo cep të Vlorës. Mbështetja e kryeministrit Rama ka qenë për Vlorën e pazakontë. Ka përshëndetjen e gjithë qytetarëve të Vlorës, të gjithë qytetarëve shqiptar, dhe që shumë shpesh e them që politikanët zgjedhin që të bëjnë investime kur kanë diçka në dorë në vendet që u prodhojnë më shumë vota. Por unë mendoj që në përzgjedhjen që është bërë për Vlorën, për investimin në këtë qytet të mrekullueshëm, qëllimi vetëm ka qenë të prodhojmë
një pol turistik të rëndësishëm në të gjithë Mesdheun, prej të cilit do të duhet të kemi zhvillim të qëndrueshëm të turizmit për ta përkthyer në ekonomi. Pal investimeve të fundit, ndryshimet e rëndësishme në infrastrukturë kanë sjell ndryshime të rëndësishme në investimet e biznesit, kur vite më parë askush si mendonte, për më tepër askush nuk i ëndërronte. Dhe sot janë një realitet i prekshëm. Me atë që ju po bëni për të gjithë Shqipërinë dhe shqiptarët në drejtim të konsolidimit të drejtësisë dhe reformës zgjedhore për të pasur përfaqësuesit e drejtë në institucionet ku ne punojmë. Unë dua të rezervoj një falënderim të vogël, që është nga të fundit falënderime, që dua të bëj për inxhinierët e ushtrisë amerikane, që falë mbështetjes tuaj kanë zgjedhur që në kuadër të përvjetorit, 100 vjetorit të luftës Vlorës, të zgjedhin një emër shkolle me emrin e madh të Selam Husajt dhe të fillojnë rekonstruksionin, i cili do të nisë pas pak ditësh me një vlerë rreth $215,000. Kisha dëgjuar gjëra të bukura për Vlorën, por duke ecur në rrugët e qytetit, pash që qyteti juaj ofron shumë. Kështu e ka nisur fjalën e saj përshëndetëse ambasadorja amerikane, ndërsa më pas fjala e saj është përqendruar tek reforma në drejtësi, sipas së cilës vetëm duke zbatuar ligjet që janë rekomanduar, Shqipëria do të mund të ecë përpara. It's very clear to me walking down the street. Kisha dëgjuar gjëra të shkëlqyera për Vlorën, por duke ecur në rrugët e qytetit, është tejet e qartë që ky është nga më dinamike, më të bukura për të ecur në gjithë Shqipërinë. Beautiful places in all of Albania. It's very Është gjithashtu pak frymëzuese të dëgjoj se si Vlora është rritur për gjatë viteve. And I think, as you say, Dhe në fakt sikurse e shpreh dhe ju, nëse kemi mundësi që të zbatohen të gjitha këto gjëra që janë në horizont, atëherë gjithë Shqipëria mund të zhvillohet në mënyrë të mirë. grow in the same way. It will be extremely important to implement judicial reform, Do të jetë gjithashtu po aq tejet e rëndësishme zbatimi i reformës së drejtësisë, electoral reform, i reformës zgjedhore, and otherwise provide rule of law so that Albanians as well as Americans will feel confident in investing in Albania. dhe gjithata me pak fjalë në mënyrë që të ketë sundim të ligjit që si shqiptarët edhe amerikanët të ndihen besim plot për të investuar në Shqipëri. Thank you for your support for the US-Albania relationship and for American Corners. Gjithashtu ju falenderoj për gjithë mbështetjen tuaj për marrëdhëniet shqiptaro-amerikane dhe për ndihmën që i jepni këndit amerikan këtu në Vlorë And I'm looking forward to our conversation. dhe pres me kënaqësi zhvillimin e bisedës. Më pas ambasadorja amerikane ka vizituar Muzeun Kombëtar të Pavarësisë, ku është pritur nga drejtori i këtij muzeu Istrep Dopi. Diplomatja amerikane ka treguar interes në çdo pavion, ndërsa është njohur me historinë e pavarësisë shqiptare. Ndërkohë që i ka tërhequr vëmendjen zyra Ismail Qemalit dhe piktura e artistit të popullit Nestor Jonuzi e vitit 1982 me mbishkrimin drejt Vlorës. Para largimit nga Muzeu i Pavarësisë, Yuri Kim ka lënë mbresat e saj në librin e përshtypjeve të muzeut. Ndërsa mësohet se në agjendën e Yuri Kim është sot dhe një takim me ministren e mbrojtjes Olta Xhaçka në Pashaliman. Vizita e saj në Vlorë mbyllet me takim në këndin amerikan të librit në bibliotekën Shefqet Musaraj. Ministri i Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural Blendi Çuçi ishte në gjirin e Vlorës, aty ku ushtroi në aktivitet 7 subjekte të rritjes së koces dhe levrekut. Sipas ministrit, kapaciteti i Shqipërisë për zhvillimin e akuakulturës në det është 10.000 ton peshk. Po ashtu Saranda dhe Vlora, ka thënë ministri, janë 2 zonat prioritare për zhvillimin e këtij sektori të rëndësishëm të ekonomisë blu në vendin tonë. Shqipëria ka përcaktuar tashmë zonat prioritare për zhvillimin e akuakulturës dhe kapacitetet prodhuese pas një studimi të financuar dhe kryer nga ekspertë të Bashkimit Evropian. Ministri i Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural, Blendi Çuçi, ishte në gjirin e Vlorës, aty ku ushtroi në aktivitet 7 subjekte të rritjes së kocës dhe levrekut. Duke u referuar studimit, ministri tha se kapaciteti i Shqipërisë për zhvillimin e akuakulturës në det është 10.000 ton peshk. Saranda dhe Vlora janë 2 zonat prioritare për zhvillimin e këtij sektori të rëndësishëm të ekonomisë blu. Që thash, ka pasur mangësi në një planifikim më të mirë të këtij sektori edhe të një strategjie më të mirë të këtij sektori. Prandaj ne bashkë me italianët kemi bërë studimin me Bashkimin Evropian, nëpërmjet fondeve të Bashkimit Evropian, kemi bërë studim pikërisht të gjithë sektorit dhe kemi arritur në konkluzionin që kapaciteti i Shqipërisë për akvakulturë është rreth 10.000 ton në det. Dhe po të fusim këtu pastaj dhe në uret e brendshëm, pra akvakulturën
në për rezervuare dhe liqene artificiale, atëherë shkojmë rreth 15.000 dhe mund shkojmë deri në 20.000 ton plus të prodhimit të peshkut. Studimi parashikon që koshat kur rritet peshku do të largohen nga bregu me qëllim që dhe impakti mjedisor të ulet duke rritur cilësinë dhe garantuar një zhvillim të qëndrueshëm dhe miqësor me mjedisin. Në periudhën janar-maj 2020 janë eksportuar rreth 1.200 ton prodhime shqiptare të akuakulturës drejt tregjeve të BE-s, si prodhime me vlerë të lartë të certifikuar sipas standardeve më të mira, deri dhe në standardin pa asnjë antibiotik, që është shumë i rrallë në mesdhe. Lajmi mirë është që ne, Shqipëria, tashmë ka filluar të jetë konkurrent në tregjet europiane. Ne kemi pranë si Greqinë dhe Turqinë që janë kampion përsa i takon akvakulturës, por megjithatë produktet tona, pra sidomos të gjirit Vlorës, konkurrojnë densisht në tregjet italiane. Aktualisht nga subjektet e akvakulturës në gjirin e Vlorës prodhohen rreth 3.200 ton peshk, ndërsa investimet e kryera në stabilimentet e prodhimit vlerësohen në rreth 25 milion euro. Tendenca e zhvillimit të akvakulturës në botë vlerësohet me rreth 20% rritje, edhe në Shqipëri prej vitit 2014 akvakultura është rritur me rreth 48%. Deputetët e Komisionit e Ekonomisë në kuadër të funksionit monitorues të Komisionit në bashkit apo institucionet shtetërore në një vizitë zyrtare në Bashkinë e Vlorës, ku janë pritur nga kryetari i kësaj bashkie Dritan Leli. Në fokus ka qenë dakordësia e arritur mes palëve mbi reformën zgjedhore, si dhe mbi decentralizimin e pushtetit vendor, duke theksuar rëndësinë e autonomisë së këtij pushteti në rang niveli kombëtar. Deputet të Komisionit e Ekonomisë në kuadër të funksionimit monitorues të Komisionit në bashkit apo institucione shtetërore në një vizitë zyrtare në Bashkinë e Vlorës, ku janë pritur nga kryebashkiaku Dritan Leli. Kemi zgjedhur Vlorën për shkak se është një ndër qarqet kryesore të ekonomisë turizmit, është shprehur ndër të tjera Blerina Gjulameti. Leli së bashku me deputetët kanë diskutuar mbi dakordësinë e arritur mes palëve mbi reformën zgjedhore, ndërsa kryebashkiaku ka vendosur theksin te decentralizimi i pushtetit vendor, duke theksuar rëndësinë e autonomisë së pushtetit lokal. Në takim është folur dhe për lehtësirat e ardhshme të ofruara nga Bashkia e Vlorës për biznesin vendas përgjatë sezonit turistik, siç janë reduktimi si dhe falja e taksave për disa kategori biznesesh, të cilat do t'i favorizojnë pikërisht bizneset vendase. Ndër temat më të nxehta gjatë mandatit qeverisës në krye të Bashkisë së Vlorës, sipas kryebashkiakut Leli, ka qenë përpunimi i inerteve dhe mbetjeve urbane, sipas të cilit ai ka vendosur theksin tek investimet në projektin dhe finalizimin e landfillit të Sherishtës, i cili do të përpunojë mbetjet urbane të qytetit të Vlorës. Ajo që unë do doja jashtë këtyre gjërave të diskutoja edhe si Komision Ekonomie, por për të qëndruar tek ajo çfarë u interesojnë qytetarëve është kush janë niveli taksave në bashkinë tuaj, kush kanë qenë si thua iniciativat tuaja për të qenë pro biznes ose për të afruar partneritet me biznesin, dhe parë kjo pasaj në kontekstin e turizmit që afron qarku i Vlorës. Jo do taksën zero për arsye duke që paguajnë bashkë. Njëkohësisht për të favorizuar hotelet, ne ju ulëm me 30%. Në fund, anëtarë të Komisionit e Ekonomisë janë shprehur dhe mbi rëndësinë e ndryshimeve të cilat kanë transformuar tashmë qytetin e Vlorës. Në 24 orët e fundit, 3 qytetarë nuk e kanë fituar dot betejën me virusin e rrezikshëm COVID-19. Mes tyre edhe një mjek 69 vjeçar nga Puka, i cili luftonte prej ditësh me sëmundjen në spitalin infektiv në kryeqytet. 2 viktimat e tjerë janë 2 qytetarë, një nga Lezhë dhe Tirana, që me gjithë përpjekjet e mjekëve nuk kanë mundur të mbjetojnë, ndërkohë kanë vijuar të ketë shtime të shtrimeve, ku aktualisht janë 78 pacientë në spital, prej të cilëve 9 ndodhen në gjendje të rëndë dhe serioze në terapi intensive, 2 prej tyre të intubuar në gjendje të rëndë pra. Ka vijuar trendi rasteve të konfirmuar COVID-19 gjatë gjithë javës që lan pas. Por njëkohësisht epidemia ka paraqitur një trend të lartë të rasteve të hospitalizuar dhe të rasteve që kanë humbur jetën. Është vënë në re një numër i lartë i testimeve, por përqindja e pozitivitetit ka qenë pothuajse e qëndrueshme gjatë gjithë javës.
Prezenca e rasteve COVID-19 në vendin tonë është e lidhur në mënyrë të drejtë për drejtë me vetë ndërgjegjësimin dhe zbatimin e masave higjieno-sanitare të sigurisë. Në 24 orët e fundit kanë humbur jetën 3 qytetarë. Një rast mjek, 69 vjeçar nga Puka, i cili luftonte prej disa ditësh në spitalin infektiv. 2 qytetarë të tjerë, një 63 vjeçar nga Lezhë dhe një 65 vjeçare nga Tirana, me gjithë përpjekjet e mjekëve nuk ka mundur të mbijetojnë ndaj COVID-19. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale i shpreh ngushëllime të afërme të ndjerëve. Vijon të ketë shtrime në spitalin infektiv. Kemi 78 pacientë të shtruar, 9 janë në gjendje të rëndë në terapi intensive, 2 prej tyre janë të intubuar. Gjatë 24 orëve të fundit, në laboratorin e virologjisë janë testuar 459 testime për COVID-19 dhe kanë rezultuar pozitiv 71 raste. Shpërndarja gjeografike e rasteve është përkatësisht 24 raste në Tiranë, 8 raste në Elbasan, 6 në Durrës, 5 raste në Krujë, Kukës dhe Lezhë, 4 raste në Kurbin, 3 raste në Vlorë, nga 2 raste përkatësisht Shkoç, Shkodër, Përmet dhe nga një rast në Delvin, Vaun e Dejës, Bulqiz, Kamës dhe Fier. Në 24 orët e fundit, janë shëruar 45 qytetarë dhe lista e të shëruarve ka shkuar në 1702 që nga fillimi i epidemisë. Në vendin tonë, aktualisht, kemi aktiv 1183 persona, përkatësisht në Tiranë, Shkodër, Krujë dhe Durrës. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale i bën thirrje të gjithë institucioneve, subjekteve, të gjithë popullatës, të respektojnë rekomandimet e autoriteteve shëndetësore në lidhje me ruajtjen e distancimit fizik deri në 1.5 metër. Nëse nuk respektohet, maska është e detyrueshme. Gjithashtu përdorni maske në të gjitha ambientet e mbyllura dhe ju lutem respektoni etiketën respiratore duke u kollitur dhe të shtitur në brylin e krahut. Të gjitha këto masa duhet kombinohen me higjienën personale dhe kolektive. Në rast se dyshoni që jeni i prekur me COVID-19, ju lutemi, izolohuni, telefononi numrin e urgjencës kombëtare 127. Në rast se keni pyetje apo shqetësime ndaj COVID-19, telefononi në numrin e gjelbër 0800 40 40. Presidenti Ilir Meta ka reaguar në lidhje me vdekjen e mjekut Hysni Shkjau i prekur nga COVID-19 si dhe për situatën shqetësuese të rasteve të reja të infektuarve në vendin tonë. Meta ndërsa i shpreh ngushëllime familjes së mjekut ngre alarmin duke thënë se ritmet shqetësuese të shtimit të rasteve të qytetarëve të prekur nga COVID-19 si dhe numri të viktimave tregojnë se nevojitet urgjentisht një strategji e re mbrojtëse. Presidenti Ilir Meta ka reaguar në lidhje me vdekjen e mjekut Hysni Shkjau i prekur nga COVID si dhe për situatën shëndetësore të rasteve të reja të infektuarve në vendin tonë. Meta ndërsa i shpreh ngushëllime familjes së mjekut, ngre alarmin duke thënë se ritmet shqetësuese të shtimit të rasteve të qytetarëve të prekur nga COVID-19 dhe të numrit të viktimave tregojnë se nevojitet urgjentisht një strategji e re. Çdo neglizhencë më tejshme është jo vetëm e papranueshme, por edhe me kosto tepër të rënda për shëndetin dhe ekonominë, ndaj përsëris thirrjen e fortë për rëndësinë e rritjes së masave mbrojtëse për të gjithë mjekët, infermierët, sanitarët dhe personelin mbështetës, të cilët janë në vijën e parë të frontit, duke sakrifikuar deri edhe me jetën e tyre në mbrojtje të shëndetit të çdo qytetari, paralajmëron Meta. Në shkrimin e plot të presidentit Meta thuhet: ndarja nga jeta këtë mëngjes e doktor Hysni Shkjaut, i cili për 40 vite u shërbeu me përkushtim dhe profesionalizëm qytetarëve të Pukës, është një tjetër humbje e madhe për sistemin tonë shëndetësor. Ngushëllimet më të sinqerta familjes së doktor Shkjaut, kolegëve dhe mbar komunitetit pukian. Ritmet shqetësuese të shtimit të rasteve të qytetarëve të prekur nga COVID-19 dhe numrit të viktimave tregojnë se nevojitet urgjentisht një strategji e re më efikase dhe transparente për përballimin e pasojave të rënda të kësaj pandemie të rrezikshme, veçanërisht me afrimin e pikut të sezonit turistik. Çdo neglizhencë më tejshme është jo vetëm e papranueshme, por edhe me kosto tepër të rënda për shëndetin dhe ekonominë. Ndaj përsëris thirrjen e fortë për rëndësinë e rritjes së masave mbrojtëse për të gjithë mjekët, infermierët, sanitarët dhe personelin mbështetës, të cilët janë në vijën e parë të frontit duke sakrifikuar deri edhe me jetën e tyre në mbrojtje të shëndetit të çdo qytetari. Është tepër i domosdoshëm forcimi më tejshëm i bashkëpunimit midis autoriteteve qendrore dhe vendore me qëllim izolimin e përhapjes së mëtejshme të këtyre rasteve dhe ndërgjegjësimin e qytetarëve për respektimin e të gjitha udhëzimeve të bëra publike.
Koronavirusi ka ndryshuar krejtësisht të rrjedhën e jetës në disa shtete të botës, përfshiktu edhe Shqipërinë. Ndërkohë Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale Gerta Manastirliu ka shpërndar mesazhin e Asit Bimbashit nga materniteti Koçoglozheni, ndërsa kërkon që të gjithë ta dëgjojnë me vëmendje, ndërsa ne ju ftojmë të ndiqni këtë mesazh në kronikën në vijim. Ne jemi në spital dhe në spital ne duhet të mbrojmë veten, duhet të mbrojmë nëna, duhet të mbrojmë bebet e sapo lindura. Vazhdojmë të zbatojmë masat që ka aplikuar Ministria e Shëndetësisë, protokollet e saj deri ditët e sotme. Por na duhet të themi që njerëzit që vinë në spital, megjithëse ne mundohemi që të mos i lejojmë, pavarësisht se për babain është një zgjidhje jo fort e mirë nga pikpamja sociale, por grumbullimet e njerëzve që janë jashtë drejtë spitalit janë pa aq të rrezikshme sa çdo lloj grumbullimi tjetër kudo qoftë ky. I ftoj të gjithë familjarët të mundohen të distancohen sa më shumë nga ambientet ku ka shumë njerëz, në ambiente të cilat riskojnë veten e tyre, riskojnë prindërit e tjerë, riskojnë personelin, riskojnë edhe gratë që sapo kanë lindur. Shoh grumbullime nëpër klube, nëpër restorante, nëpër pazare jashtëzakonisht të mëdha, shumë afër njëri tjetrit, të cilat riskojnë realisht, edhe në radhë parë qytetarëve do të themi gjë, riskojnë prindërit e tyre që janë në shtëpi në radhë parë. Pastaj se janë të rinj, pastaj riskojnë veten e tyre, pastaj riskojnë fëmijët e tyre, por mosha e 3 dhe 4 të riskohet jashtëzakonisht shumë, siç kemi parë tashmë në gjithë botën. Në 2 javët e fundit në Kosovë janë shtuar shifrat e të infektuarve me koronavirus, të cilat shifra pra që janë ngritur ndjeshëm, ndërsa duke patur po ashtu edhe çdo ditë më shumë se 100 persona të infektuar, e po ashtu ka patur edhe një numër të madh humbje jetësh. Shqetësimi për shpërthimin e një vale të dytë infektimesh ka bërë që kryeministri i Kosovës Hoti të marrë masa drastike duke vendosur në karantinë disa qytete në Kosovë. Kosova i është rikthyer sërish karantinës, ndërsa shkak është bërë rritja e numrit të infektimeve të reja. Në 2 javët e fundit në Kosovë, shifrat e të infektuarve me koronavirus janë rritur ndjeshëm duke patur çdo ditë më shumë se 100 persona të infektuar, ndërsa ka patur po ashtu edhe një numër të madh humbje jetësh. Shqetësimi për shpërthimin e një vale të dytë infektimesh ka bërë që kryeministri Hoti të marrë masa drastike duke vendosur disa qytete sërish në karantinë. Në qytetet e Prishtinës, Prizrenit, Ferizajt dhe Vushtrit do të kufizohet lëvizja e lirë. Në qytetet ku ka numër të madh, në Prishtinë, Prizren, Ferizaj dhe Vushtri, do të kufizohet lëvizja e qytetarëve nga ora 21 deri në orën 5, ka thënë kryeministri Hoti. Gjithashtu edhe lokalet si dhe restorantet në të gjithë Kosovën do të mbyllen nga ora 21 deri në orën 5. Lokalet e gastronomisë mbyllen nga ora 21 deri në orën 5 të mëngjesit dhe do të funksionojnë vetëm take-away, theksoi Hoti. Ai ka thënë gjithashtu se do të reduktohen punëtorët e institucioneve, ndërsa do të punohet vetëm me staf esencial. Sipas rregullores, Hoti ka thënë se do të përcaktohet se çfarë do të nënkuptohet me staf esencial. Hoti u shpreh po ashtu se edhe në institucionet shëndetësore do të ketë reduktim të shërbimeve jo esenciale. Do të reduktojmë numrin e të punësuarve në institucione vetëm në staf të domosdoshëm. Në institucionet shëndetësore do të reduktohen të gjitha shërbimet që janë jo esenciale e që presin, është shprehur Hoti. Gjithashtu ai ka treguar se edhe numri i njerëzve që do të shfrytëzojnë trafikun urban do të përgjithësohet po ashtu. Presidenti i Republikës Ilir Meta ka pritur në një takim ditën e sotme ish kryetarin e kontrollit të lartë të shtetit zotin Bujar Leskaj me rastin e dorëzimit të detyrës së tij në krye të këtij institucioni tepër të rëndësishëm kushtetues. Meta e falenderoi Leskajn për ushtrimin me përgjegjshmëri të kësaj detyre deri në fund, ndërsa vlerësoi edhe rolin e tij për modernizimin e kontrollit të lartë të shtetit. Presidenti i vendit Ilir Meta ka përshëndet vendimin e kuvendit për të votuar Arben Shehun në krye të kontrollit të lartë të shtetit. Përshëndes votimin e kuvendit për zgjedhjen e kryetarit të ri të KLSH, më vjen mirë pavarësisht se me vonesë kandidatura e 4 u vlerësua objektivisht. Falenderoj 3 kandidatët e parë që ishin dinjitos dhe përfaqësues, por për arsye që nuk ja vlen t'i komentojnë, nuk u votuan. Uroj që Arben Shehu të drejtojë KLSH-n vetëm në zbatim të kushtetutës, i paanshëm dhe i pandikueshëm. Kam takuar Bujar Leskajn përpara se të vija këtu. E falenderova për punën dhe kontributin që ka dhënë në forcimin e KLSH-s dhe ato
statistika që janë evidentuar, ka thënë Meta në konferencën në ditës së sotme për mediat. Ndërkohë që Bujar Leskaj ka dorëzuar detyrën e kreut të kontrollit të lartë të shtetit, pasi në vend të tij kuvendi ka miratuar Arben Shehun. Presidenti Meta gjatë pritjes që i ka bërë në zyrën e tij e ka vlerësuar Leskajn në rolin që ai luajti në modernizimin e KLSH. Presidenti Meta priti sot në një takim ish kryetarin e kontrollit të lartë të shtetit, Bujar Leskaj, me rastin e dorëzimit të detyrës së tij në krye të institucionit tepër të rëndësishëm kushtetues. Presidenti Meta e vlerësoi Leskajn për ushtrimin me përgjegjshmëri të kësaj detyre deri në fund dhe vlerësoi rolin e tij për modernizimin e KLSH, përdorimin e standardeve të auditimit suprem publik të pranuara ndërkombëtarisht, për forcimin e llogaridhënies, transparencës, luftës kundër korrupsionit dhe abuzimit me fondet publike në administratën shtetërore, thuhet në njoftimin e presidencës. Nga ana e tij, Leskaj ka falendëruar kreun e shtetit për mbështetjen maksimale institucionale që i ka dhënë për përmbushjen e detyrës në respekt të plotë të kushtetutës dhe ligjit. Arben Shehu u zgjodh në krye të KLSH pas disa muajve debate në distancë dhe rrëzimit të 3 kandidaturave të Ilir Metës. Shumica socialiste pranoi propozimin e fundit të presidentit, duke votuar Shehun në krye të këtij institucioni. Është ndar nga jeta kompozitori me famë botërore italiani Ennio Morricone, i cili la pasi trashëgimit të madhe muzikore. Muzikanti dhe kompozitori i madh, emri të cilit do të mbetet përgjithmonë i shkruar në historinë e muzikës dhe të kinematografisë për kolonat dhe tingujt e tij, ka shkruar mbi 100 këngë klasike nga 1946 e deri më sot. Është ndar nga jeta e kompozitori i famshëm italian Ennio Morricone. Ai vdiq në një klinik në Rom ndërsa la pas një trashëgimi të madhe muzikore. Morricone është edhe 2 herë fitues i çmimit Oscar, një për kolonën zanore të The Hateful Eight në vitin 2016 dhe një tjetër e ka marrë në vitin 2007 për kompozimin e For a Few Dollars More, ndërsa familja e tij ka njoftuar se ceremonia e varimit do të mbahet në formë private. Muzikanti i madh kompozitor, emri të cilit do të mbetet përgjithmonë i shkruar në historinë e muzikës botërore dhe kinemas për kolonat e tingujt e tij, ka shkruar mbi 100 këngë klasike nga 1946 e deri më sot. Kompozitori dhe dirigjenti italian u nda nga jeta në moshën 91 vjeçare, ndërsa i gjendej nën trajtim në një klinik në Rom për shkak të pasojave pas një rënje aksidentale. Një pjesë e historisë së muzikës së filmit shkon me të. Fama e tij shpërtheu fal partneritetit artistik me Sergio Leonen dhe vazhdoi me bashkëpunime të mëdha nga Bertolucci te Carpenter. Muzikanti dhe kompozitori ishte autori i tingujve më të bukur të kinemas italiane dhe botërore, muzikanti i njohur italian, autori mbi 400 pjesësh muzikore kinematografike dhe mbi 100 pjesësh klasike. U nda nga jeta mbrëmjen e të dielës, ndërkohë në karrierën e tij të gjatë u nominua me 91 çmime kombëtare dhe ndërkombëtare, prej të cilave fitoi 83 prej tyre, ku spikasnin 2 çmimet Oscar dhe 3 çmime Grammy, 4 Golden Globe, si dhe 6 çmime të tjera BAFTA. Në fund, ndërbashkëpunimet e suksesshme pas atyre me Sergio Leonen rezultuan edhe filmat me regjisorin Quentin Tarantino, ku pas filmit The Hateful Eight e cilësoi Morriconen artist të talentuar, me më tepër talent se Beethoven apo Mozart. Dhe me këtë informacion të nderuar teleshikues mbyllim të edicioni informativ, por unë juftoj që për zhvillimet më të reja nga vendi mund të na ndiqni në rrjetet sociale, Instagram, Facebook dhe YouTube në adresën One TV Vlora, por ndërkohë unë juftoj të na ndiqni dhe në programin në vijim televiziv. Ju falenderoj për vëmendje, bashkë mirupafshim.